Një ngjarje e rëndë ka tronditur një familje kosovare në Florida të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, mbrëmjen e 27 nëntorit. Burr e grua nga Kosova u gjetën të vrarë me armë zjarri në rrethana dhe shkaqe akoma të panjohura, raporton ekskluzivisht Sinjali. Tragedia ka goditur familjen Krasniqi nga Peja, kur morën lajmin e hidhur për vdekjen e djalit të tyre dhe bashkëshortes së tij. Sinjali ka mësuar nga burimet e afërta të familjes se viktima e rastit është Pajtim Krasniqi dhe gruaja e tij, të cilët u gjetën të vrarë në një apartament luksoz. Ky rast tragjik ndodhi në mesnat në katin e 45 të apartamentit ku qëndronte çifti kosovar. Sipas raportimeve të medjave lokale që i ka parë Sinjali, janë dëgjuar së paku 6 shtëna të një pasnjëshme, të cilat lanë të vdekur burr e grua. Vdekja e tyre është konstatuar në vendin e ngjarjes, por akoma nuk dihet si ka ndodhur ngjarja dhe nëse ka persona të tjerë të përfshirë në këtë incident tragjik. Në vendin e ngjarjes thuhet se janë gjetur prova të shumta materiale që janë marrë nga policia si dëshmi, që do të ndihmojnë në zbardhjen e rrethanat e vrasjes së dy fishtë.